Deklarata e kryeministrit se pun ka, por s'ka profesionist, duket se është materializuar edhe nga një anketimi PNUD, programi i zhvillimit të kombeve të bashkuara, sipas të cilit 40% e bizneseve mendojnë se stafi i tyre nuk ka aftësi të mira profesionale. PNUD ka bërë një anketim në 2560 kompani në vend, në cilat ka rezultuar se drejtuesit e tyre nuk janë të kënaqur me nivelin profesional të punonjësve, dhe kjo paknajsi ka shënuar një tendencë rritëse në raport me 2014-ën. Degët e ekonomisë që kanë probleme me stafin janë drejtorit të ujësjellësave, minierat, ato të menaxhimit të mbetjeve e të tjerë, sektor këto që kërkojnë aftësi specifike. Nëse do të referohemi shtrirjes gjeografike, numri më i madh i ndërmarrjeve të pakënaqura me stafin është i përqendruar në veri dhe jug perëndim, ndërsa juglindja duket se nuk ka shumë ankesa. Por në shqetësimet e punonjësve dominojnë edhe ato të sektorit fason, për shkak jo vetëm të zgjerimit të kësaj dege, por edhe të lëvizjes së shpeshtë të punonjësve. Duke referuar gjeteve të raportit, thuhet se mungesa aftësive profesionale në punë evidentohet që në fazën e rekrutimit në afro 62% të rasteve. Kjo situatë është e lidhur me nivelin arsimor të tyre. Prej vitesh mungojnë politikat e sakta për të orientuar arsimin sipas nevojave të tregut. Së fundmi qeveria duket se ka një vëmendje më të shtuar drejt arsimit profesional, duke ju ofruar të rinjve kryesisht atyre mendime ekonomike kurse falas, por efektet e kësaj nisme nuk pritet të jenë të shpejta.